4 dhjetori shënon një prej momenteve më të rëndësishme historike për Gjirokastrën, ditën e ngritjes së flamurit kombëtar. Më 4 dhjetor të 1912-s, vetëm pak ditë pas shpalljes së pavarësisë nënlore dhe në Gjirokastër u valvit zyrtarisht flamuri Kuqezi, duke shënuar kështu bashkimin e qytetit me shtetin e sapo formuar shqiptar. Akti simbolik i ngritjes së flamurit u bën në emocionin e qindra qytetarëve që u mblodhën për të dëshmuar lindjen e një epoke të re për vendin. Ky moment mbetet sot një gur themeli i identitetit historik të Gjirokastrës, një qytet që ka dhënë kontribute të jashtëzakonshme në lëvizjen kombëtare si dhe ruajtjen e vlerave shqiptare. Çdo vit 4 dhjetori kujtohet me aktivitete përkujtimore, homazhe dhe manifestime kulturore që nderojnë gjeneratat që sakrifikuan për lirinë dhe pavarësinë. Ngritja e flamurit në Gjirokastër nuk është vetëm një ceremoni historike, por një kujtesë e përhershme e krenarisë kombëtare dhe unitetit shqiptar.